ishim të keq. Ka, është dhe sësht. Pra, Po e dua mendimin e të gjithëve, po, se jo, sigurisht kjo pra, është... Jo, në kuptimin mendimi qytetarë kemë mundësi të analizojmë. Pra, është, a është kjo që kombëtare është gjithë shqiptarët, i përfshinë gjithë shqiptarët. Do doja shumë që të ishte kështu, por në fakt ka një, ka disa fraksione të jo të vogla këtu brenda. Neve, edhe pse nuk e themi, Anira nuk e thot dot, po unë mund ta them, ne kemi luftë për marrjen e lojtarëve, edhe me Kosovën dhe me Maqedoninë, në cilën në momentet e caktuara dalin ata përpara, tani në këtë moment jemi neve më përpara. Po pse pra, luftë, underground, të Se është luftë? Tjetër që ka, se cili do t'i marrë lojtarët për t'i fusin në skuderin e ti. As bëhet fjalë fare kjo. Dhe Riti, po si mendoni ju këtë, se kjo më duket një luftë imagjinare tani. Sepse lojtari ftohet në kombëtare, apo jo, kështu ka qenë. Se merr Kosova. Okej, pra ai e zgjedh vet, nuk është luftë. Po deri te zgjedhja, ka një proces deri te zgjedhja. Ka një proces për afrimi. I shkohet, i bëhet një ofertë, i prezantohet një projekt. Nuk është se kombëtaria, unë po i them atij, dëgjon, do t'jap 100.000 euro apo do shkosh tek Anila, me këtë punë jam marr tani, të lutem mos ma, unë me këtë punë jam marr. Unë jam marr me kujtarësh. Pra, lojtarëve do shkoj, po në çdo kohë kështu janë marrë, madje atëherë filloi. Ti i bën një ofertë. Polarizoni se dua të marrë mendimin e të gjithëve. Ti i bën një ofertë. Në po nuk ka pas një moment. Ka prapa skena se kjo më. Po s'është prapa skenë, kjo është e hapur. Po pasi se ata nuk e shprehin se nga 2016 ndryshuan rregullat pasaj u krijuan. Alban, ka qenë një moment ne në Kosovën na ka mundur 3-0. Ne, shiko, deri para 2016 ti mund luajmë me Kosovën, ti luajmë me Shqipërinë. Pa dhe vendosja. Yes, pastaj u bë, jo, pastaj u bë ti tani deri te U21-shit. Mas kur një por luajte një herë për një kombëtar, nuk po e bën. Po në atë moment pra, dhe kjo u bë vetëm për Kosovën. Ha? Që ata që kishte të drejtë për shembull të vendoste Xherdan Shaqiri dhe Granit Xhaka, që unë duhet të vëmë Kosovën. Ka një frymë dhe ka një frymë dhe në Kosovë. Apo si Xhiku dhe Rashica që ishte pjesë e jona përpara europianëve. Në mediatik ka përshtypjen. Po pra, në mediatik nuk gjen asnjë gjë të lutet. Ta strukturojmë, ta orientojmë pak diskutimin. Është vlerë e shtuar mes Shqipërisë dhe Kosovës. Unë nuk do të shoh bashkë gjithë hapësira shqiptare. Unë i shoh shqiptarët. Ky është perceptim, a? Po i shoh lojtarët të Preshevës, të Kumanovës, të Beratit, të Shkodrës, të Durrësit, të Elbasanit. Nuk është, do me thënë... Kjo është për mua. Gerti, si është eti? Ka nga arkesa nuk të Shqipërisë madhe aty ku luen ndeshjet, nuk mendoj që është me këngën, qoftë me... Është pak, jemi kombëtaria e Shqipërisë, nuk jemi gjitha hapësira shqiptare, si është atmosfera? Kjo është shpik referimi është pak po e sigurt. Absolutisht, kombëtaria është pik referimi, është barometër kryesor i gjithsej që ti e përcolle si në këtë grupin e pyetjeve. E merr gjithë hapësirën shqiptare me vete, absolutisht ekipi kombëtar i futbollit, po nuk di atraksion tjetër, politika jojë, jo, pas arti apo gjëra të tjera. Futbolli gjithsesi nuk e mendoj që është kaq luftë e madhe, mund të ketë qenë pak më përpara luftë e madhe në këtë aspekt. Sepse po them luftë e madhe, po secili tresh nga ana e tij për të marrë lojtarët. Po sjedi lojtarët më rëndë. Ne zgjidhje personale lojtarit. Gjen më shumë se sa debati institucional. Jemi të vërtetë apo do të flasim gjëra? Jo, e vërteta kjo është. Po kush e pa vërtet aku? Po lojtarët nuk i thuhet atje do vish me ne, do vish me ata, po jo. Bëhet një parafrim lojtarit, i bën oferta në kuptimin. Po si bën ofertë? Më fal, ma jep një shembull oferte që i bëhet. Një ofertë, një lojtar. Po ta marrë kredit lutem. Me këtë shembull të mbarojmë këtë diskutim. Po është interesante për ju. Do të luash me neve, se do luajmë European. Se kemi ekip me forca ta. Se në mes fush neve kemi vend hapur për ty. Te Shqipëria do bësh 50 ndeshje, aty nuk mund të luash. Kjo është diskutimi që bëhet. Po ç'a? Do të them, kjo s'ka. Po s'është nuk është diskutime me 1000 fazë. Oferta, oferta. Kjo është një diskutim një fazë. Zotëri, të ftojmë të merr ftesën zyrtare për të luajtur në ekipin ton kombëtar. Është vendi këtu, në filan vend do vish provohesh. Tani po, tani kemi në European po, e kemi me inflet. Po pa se shkoj në European e kemi një libër. Në një luftë që shikon se po vajtet e Kosova ti, këtu ti ku vendi. Jo, dua të shoh niveli, dua të përdor përgjigjet e qytetarëve për të parë pak më shumë nivelin politik që ne ngarkesën politike të rajonit dhe të hapësirës shqiptare që ka futbolli në këtë rast. Ka qenë në ndeshjen e përmendi Anila pak përpara, apo nuk e di kush e përmendi, Ballist, Morina, Shqipëria e Madhe, Flamuri, ngarkesa, tensioni,
sa jemi shkëputur ne nga kjo atmosferë. Përfshi dhe debatin për këngën, a është një këngë që i përket luftës Kosovës, nuk duhet jetë tek futbolli, nuk duhet jetë kombëtarja shqiptare e futbollit, mund të ishte gjetur një himn më i përshtatshëm për tifozët e tjerë e tjerë. E ka shpallur. Për tifozët po themi, po. Mund ta shpalli zyrtarisht, por nëse tifozët vazhdojnë akoma të këndojnë mora fjalë, i rrofsh që e ka shpallur. Unë do të di atmosferën.